Faleminderit të nderuar kryesues, të nderuar ministra, kolegë dhe kolege deputet të nderuar. Mungesa dhe sot me pjesës dërmuese të ministrave, konkretisht kabinetit qeveritar, na pa mundson modët të tjerëve, kemi produktiv debatet tona për faktin se ka kohë gjatë që nuk kemi pasur seanca plenare dhe çështja temat e ndryshme që kemi më produktiv na pa mundson mungesë ministrave. Ne dimë që Kosova është duke u ballafaquar me shumë sfida të mëdha serioze. Ndërto vazhdojnë fatkeqësisht që të pjesë e realitetit tonë, krimi organizuar dhe korrupsioni, për shkak se kemi raportin e fundit të State Departamentit Amerikan dhe raporteve me rënd progresit për çdo vit. Prandaj në mungesë të kabinetit qeveritar, pjesës dërmuese përveç dy ministrave prezent dhe në pamundësi që jemi më produktiv në debate dhe diskutime, unë kam një kërkesë të drejtë për kryesinë e kuvendit. I nderuari kryesues, besoj se do t'ja procedoni kryesisë, pasi ju e dini që nga fusha cilën vi jam profesor doktor nga fusha mjekësisë, lidhet drejt për drejt me shëndetin publik, kryesisht të gjithë deputetëve dhe gjithë mysafirëve që frekuentojnë kuvendin e Kosovës. Fjalën e kam për skenerat e sigurisë, të cilët unë kam një kërkesë drejt për kryesinë e kuvendit, të bëj largimin e tyre për dy arsye madhore: mungesa e efikasitetit e tyre që nuk kanë treguar në kohët e fundit, veçanërisht kur kemi pasur edhe qëndrimet e opozitës së tyre, dhe arsyeja e dytë që është madhore rrezikon kuptim plot shëndetin dhe sigurinë publike deputetëve, stafit diplomatik, gazetarëve, administratës dhe gjithë atyre që janë pjesë e kuvendit. Kur flas të mungesa e efikasitetit, ne kemi pasur muajt e kaluar që skenerët nuk e kanë kryer punën si duhet. Kemi pasur vazhdimsi futjen e gazit të qelës. Bile kemi edhe qëndrimin e kryetarit të kuvendit Kosovës, kur e ka arsyetuar qëndrimin pse është dashur të fut policinë në sallën e kuvendit. Arsyetimi ka qenë që disa nga deputetët kanë pasur dhe armë me veti. Prandaj skenerët këtë pikë kanë dështuar nga se nuk kanë arritur të parandalojnë edhe gazin e qelës edhe armën nga ana deputetëve. Do thotë mos efikasiteti i tyre është një armë fort që ata nuk kanë vend më në kuvendin e Kosovës dhe nuk ishte me qenë mirë se të kanë vend në vendin e Kosovës. Dhe e dyta, rrezikimi i sigurisë, konkretisht shëndetit publik të gjithë atyre që vinë në kuvendin e Kosovës dhe veçanërisht nga këta skenerë që prodhojnë dozë të rrezatimit që fatkeqësisht nuk është e kontrolluar, por ata që kanë të kontrolluar kanë një dozë të rrezatimit. Nga ky rrezik i këtyre skenerëve më shumë janë ekspozuar kolegët deputetë, veçanërisht ato që janë shtatzana dhe në muajt e parë të cilët nuk janë konstatuar shtatzania e tyre nga se rrezikohet drejt për drejt fruti i tyre. Prandaj si mos alternative e nderuar kryesues e kuvendit, me qëllim që kuvendi të shtojë mosat e sigurisë. Atëherë ka metoda tjera alternative. Ne dimë që policia e Kosovës fatmirësisht është prej institucioneve më kredibile dhe me performancën më të mirë. Ka metoda tjera vend skenerëve, metoda të kontrollit detaj, qoftë çantave, sakove dhe kontaktit fizik apo manual, janë dëshmuar shumë herë se më të mira se skener. Prandaj veni parasysh këtë kërkesë serioze e cila rrezikon shëndetin publik dhe njëri për gjithmonë largoni nga përdorimet e skenerëve të cilët nuk janë dëshmuar efikas. Faleminderit.